ditën e djeshme të emërimit të rrugës Remzi Hoxha në Tiranë. Kryeqyteti e ka vrarë, flas për Tiranën politike. Dikë që Tirana politike e ka vrarë. Në një farë mënyrë ky është rasti kur Tirana do të stampoj në kujtesën e vet një nevojë të madhe për reflektim që ka shoqëria jonë, e cila duhet ta fiksojë në kujtesën e kryeqytetit jo vetëm heroizmat, arritjet apo njerëzit që na kanë bërë krenar, por dhe ato gjëra si ky rast që na ka bërë që t'ulim kokën. Rasti i Remzi Hoxhës është fiks një rast i tillë. Ai ishte një sipërmarrës i njohur në Kosovë, edhe në Maqedoninë asaj kohe të viteve 90, i cili kishte syt, mendjen dhe zemrën vetëm nga Shqipëria. Investoi qysh me ardhin e demokracisë në disa projekte modeste në Tiranën tonë dhe më pas vendosi të hapi një biznes në sipërmarrje të ndryshme. Paralelisht me aktivitetin e tij modest si sipërmarrës në Tiranë, ai ishte ndoshta aktivisti më i dalluar i çështjes kombëtare shqiptare. Sindikalist në atë kohë kur ne as nuk dinim ta shqiptonin fjalën sindikat, që kontribuonte për mbijetesën dhe solidaritetin e punëtorëve të Kosovës, përballë një regjimi që i kishte përjashtuar ata për shkak të origjinës etnike dhe i kishte hedhur në rrugë. Remzi Hoxha u bë për pak vite strumbullari, në kuptimin më të mirë të kësaj fjale, i përballjes së shoqërisë Kosovës me regjimin genocidal të Beogradit. Dhe spostoi veprimtarinë e tij në Shqipëri. Jam i sigurt që në mendjen e tij, në një vend si Toka Mëm, që do i mbronte krahat në këtë mision historik. Ai ishte mes njerëzve që përbënin bërthamën e asaj që më vonë do të ishte me krenari ushtria çlirimtare e Kosovës si kontribus financiar, politik dhe shpirtëror i gjithë asaj lëvizje për liri. Ne sot jemi mbledhur këtu jo thjesht i kërkojmë ndjes Remziut apo familjarëve për atë që ndodhi në zemër qytetit tonë, me jetën e tij dhe fshehjen e krimit ndaj tij dhe ndaj gjithë kauzës që i përfaqësonte. Por mbi të gjitha, këtë e bëjmë për t'i dëshmuar vetes sonë se një qytet i ndriçuar kulturalisht si Tirana e 2024-s ka fuqi t'i pranoj gabimet e veta dhe të përjetësoj kujtimin e asaj ngjarje të dhimbshme si pas motos që krimet të cilat harrohen janë destinuara që të përsëriten. Autorët e atij krimi shtetëror nuk dolën kur para drejtësisë në mënyrë të qartë për t'u dënuar. Ata që vranë Remzi Hoxhën nuk fshehen vetëm trupin e tij, po fshehen edhe një të vërtetë madhe, që do të jetë brenga e gjithë gjeneratës sonë. Dhe një pjesë të të vërtetës që tentuan ta fshinin me procesin gjyqësor, u pa që ishte një farsë. Më pas, disa nga autorët vdiqën, disa u arratisën pa gjurëm, disa të tjerë presin të përballen me drejtësinë në majtë balkonit apo penxherës tyre, por ndërkohë që historia tashmë u ka bërë gjykimin e tyre si vras. Sot ne ende nuk kemi një drejtësi të plotë për Remzi Hoxhën. Ende nuk kemi një varr për të. Ende nuk kemi një gjyq të përfunduar sipas gjithë zakoneve apo riteve drejtësisë. Por kemi këtë pllakë nderi, e cila ajsa na rëndon në ndërgjegjen tonë si një qytet që ka përjetuar një vrasje politike në zemrën e vet, po aq na lehtëson kur ndjehemi që kemi bërë një hap përpara me pranimin e këtij trupi nëpërmjet kësaj ndjese nga kryetari i bashkisë të qytetit 2024-s dhe ngulitja në kujtesën e këtij qyteti si një histori që nuk duhet përsëritet kurrë, sa të jetë jeta e sa të ketë qytetarë dhe banor Tirana jonë. Qoftë i paharruar kujtimi i Remzi Hoxhës, ju falenderoj gjithë familjarëve dhe doja të ftoja Remzi Hoxhën e dytë këtu përpara. Edhe duke qenë se mban emrin e madh, dua që atij t'i jap pllakën për kujtimore. E pasta i ftoj gjyshen, edhe prindrit, edhe xhoxhain. Që ne do dalim të dy atje. Mirë, ndoqëm këtë ceremoni që në fakt është zhvilluar ditën e djeshme, shkojmë në një